Jamie Donoghue je režisor, da scenaristi filmit, që ka shkru scenarnit i filmit, jemi taku shumë më mëte me disa pun tjera, me disa projekte tjera, dhe ku kemi kriju një shoqëri shumë të mirë me zvete. A i ka qenë disa arë në Kosovë dhe faktikisht a i donë Kosovën shumë, a i gjithmonë thotë që Kosova është pjesë e tij e dytë. Gjatë të qëndrimit ti në Kosovë ka ndëgju shumë storje prej shumë njerëzve, si të më storje të luftes, me tem të luftes do thotë në gjare të vërteta se që kanë përjetu këta njerëz. Premierën botnore kemi pas në prill të vitit kalum në Aspen, Colorado, ku është festivali kategorisë A dhe aty kemi më rëmby 3 çmimin kryesor që është filmi më i mirë për, edhe që ne ka hapë rukët që atëherë për Oscar për shkak se filmi ka marë çmimi i Aspenit do të kualifikon për Oscar edhe për BAFTA. Kove të fundit ka pas disa filmat mirë që e mba për në Kosovë, për luftën, edhe që kanë pas bukur sukses të mirë, sidomos filmat shkurt, kanë pas një sukses të madhë në arenë ndërkombëtare dhe në për festivale ndryshme. Munda mi përmen për shumë filmin Kolona, ose filmin Këthimi, Blerta Zeqirit. Kemi marë konfirmime prej Ministrisë të Kulturës, bashkëpunim me Qendrën Kinematografike të Kosovës, që do të përkrahim me atësa mjetën avdohën, edhe pi ministrive tjera, ashtu edhe Ministria Punëve të Jashtme ka premtu që do të përmbështesin edhe gjitha institucionet tjera. Kështu që po shpresoj që ato premtimet do të realizohen shumë shpejt.